Të nderuar të rëshikus, dashur më Krishtin, ja këta kumë përse një misioni Besimi I Krishter Orthodoks. Në këte mision, së bashku me ju dua trajtoj një temë mbi spiritualizmin dhe jam nisur për trajtuar këtë temë nga fjalët e apostullit Pavlit, I cili na thot qartë në letrën drejtuar Timotheut. Dhe fryma e thot qartë se në kohët e fundme, disa do të mohojnë besimin e do të mbajnë vesh frymërave mashtruese dhe mësimeve të demonëve që flasin gënjeshtra me hipokrizi që kanë dëgjen e tyre të djegur. Këto fjalë të apostullit Pavlit, cilat janë frymëzuar nga Shpirti I Shenjtë I përgjin epokës son, që quhet koha e re, në cilën nuk mbizetron vetëm çdo lloj mëkati, por dhe çdo lloj mashtrimi tjetër. Sot kemi mësimdhënie me të vërtet demoniake nga njerëz pseudoteolog, të cilët mashtrojnë njerëzit në përgjithësi, por dhe krishterët në veçanti, sidomos ata të krishterë naiv, të cilët nuk e njohin besimin e tyre. Në fushën e mashtrimit dhe mësimdhënieve bestyte, do të mund përfshijim edhe spiritualizmin, I cili po shfaqet shumë në kohët e sotme në mënyrë galopante dhe skandaloze. Emri I tij spiritualizmi nuk ka të bëjë thjesht me gjërat shpirtërore, por ka të bëjë me një mashtrim demoniak që na jep një ide të gabuar dhe për botën që ne nuk e shohim ose botën përtej fizikës. Por çfarë është spiritualizmi dhe cilja është mësimdhënia e tij? Ne mund ta përmbledhim spiritualizmin me ato çfarë ai merret. Ai merret me dukuritë e profecisë, të teshikimit, të dhuntive të gjuhëve, të shirimit, vizionet, ekstazat, teleportimin, meteorizmin, goditjet, shkrimin automatik dhe të pavarur, zërat, fotografit, psikometrin dhe çdo manifestim, shfaqje dhe dëshmi tjetër për vazhdimin e jetës, siç demonstrohet përmes shisave fizike dhe shpirtërore të aftësive të individit spiritualist. Po çfarë është spiritualisti? Në vetvete. Është një person që beson sipas të fesë së tij në komunikim midis kësaj bote dhe botës shpirtërore me ndihmën e mediumizmit dhe që përpiqet të formosojë karakterin e tij dhe të jetojë sipas mësimeve më të larta që vijnë nga një komunikim I tillë. Por çfarë është mediumi? Ai është një person, organizmi I të cilit është I ndjeshëm nga dridhjet e botës shpirtërore dhe përmes të cilit mendjet janë në gjendje të transmetojnë mesazhe dhe të prodhojnë fenomenet dhe dukuritë spiritualiste. Por tek spiritualistët hyn edhe shërusi shpirtëror ose spiritualist. Ai është një person I cili me fuqinë e tij të lindur ose me ndërmjetësimin e mediumizmit është në gjendje të transmetojë fuqitë jetësore dhe shëruse në kushtet patologjike. Pra, spiritualizmi saksisë është bindja se mund të vim në komunikim me të vdekurt ose me qenjet të tjera shpirtërore, me ndihmën e disa përpjekjeve dhe të marrë informacione prej tyre nga bota e përtejme, drejt për së drejti nëpërmjet mediumeve fizike, tryeza, regjistrues, fantazma, ose me ndërmjetësimin e mediumeve, që si thamë është një njeri midis të gjallëve edhe të vdekurve. Sipas Bernard Crow, kuptimi I termit spiritualizëm është shumë përfshirës. Ai përfshin egzorcizmat e vjetra sataniste që përdoreshin nga indianët dhe orakujt e të vdekurve grek. Grekët e lashtë me neokromacin, pra të komunikosh me të vdekurit, ose hebrejn, kalderësit, asirianët, persianët, romakët, egjiptianët dhe popujt tjerë pagan, me këto lloj teknika ose rituale, ata pretendonin se flisin me botën e të vdekur, me shpirtrat e të vdekur dhe merrnin prej tyre mesazhe për botën e të gjallëve. Sipas spiritualizmit më të mëdhenj, spiritualizmi është një fe e cila kërkon të zëvendësojë të gjitha fetë tjera, madje edhe krishterimin. Sipas tyre, ai spiritualizmi I ka rrënjën në fetë mistike nga u frymëzuan të gjitha fetë pagane. Orakujt e famshëm të lashtësisë, gjithmonë sipas spiritualistëve, vendet e tyre të shenjta dhe vendet e ritualeve ishin vendet ku strehua mësimdhënia e pastër, të cilët e ndotën fetë ndryshme që erdhën në botë. Dhe spiritualistët shfaqen sot për ta pastruar pra këtë mësim të gabuar. Është e vërtetë se spiritualizmi është një fe me sistem të plot mësimdhënie, dogmatike dhe etike për Perëndinë, botën, njeriu dhe botën shpirtërore. Një fe mbi të gjitha antikrishtere, panteiste dhe materialiste, që refuzon dogmën e krishterë të Trinisë së Shenjtë, gjithashtu mohon hynin e Zotit Jezu Krisht, të cilët
spiritualistët e konsiderojnë një frymë të përsosur të rimi shëruar. Spiritualizmi morën ekzistencën e parajsës si një vënd të ferit të djallit, edhe pse ai ka rolin kryesor tek spiritualistët, dhe e shpallë shkrimin e shenjë që përmban shumë të pavërteta dhe mashtrime në lidhje me krijimin e botës dhe njerëzimit. Spiritualizmi pranon rimishërimin si doktrinë e tij themelore, por jo gjithmonë. Pra, spiritualizmi është një koleksion parimesh dhe ligjesh bazë direkt në sipas tyre në mësimet e Jezusit, por edhe në zbulesa shtesa të marra nga shpirtrat e ndriçuar gjatë kohës. Spiritualistët besojnë se doktrinat e tyre janë se në doktrinë e tyre janë ngushëllimtari. Pra Zoti Krisht ambas me do të vi ngushëllimtari. Dhe këta mendojnë se ngushëllimtari janë spiritualistët, pra këta njerëz të ndriçuar që sjellin mësime të tjera mbas Krishtit. Por Zoti Jezu Krisht dim se ka folur për shpirtin e shenjtë, për personin e tretë të Trinisë së shenjtë, i cili zbriti me fuqi, si flak zjarrit dhe formë gjuhësh mbi apostullin në ditën e Pentekostit. Por këta pretendojnë se janë zëvendësit ose ata që do vinë mbas Krishtit. Pra, mësimdhënia e tyre nuk është e qëndrueshme dhe përcaktuar, por ajo formohet sipas paragjykimeve, bindjeve personale, mashtrimeve dhe krizave të mësuesve spiritualist, të cilët shpeshherë bien në kundërshtim me njëri tjetrin. Sipas Alan Kardec, ai na thotë se Perëndia është mendja supreme dhe shkaku primar i gjithçkaje. Megjithatë, ky spiritualist e ngatron Perëndin me universin dhe krijoi një sistem panteistik. Ai mëson se Perëndia, materia dhe shpirti përbëjnë trinitetin barë botëror, nga ku e ka preardhën çdo gjë. Por materia, thot ai, nuk mund të kuptohet si e ndarë nga shpirti. Ndërmjet shpirtit dhe materës ekziston rryma universale, e cila është e derdhur në gjithësi dhe energjia e së cilës krijon shumë llojshmërinë e gjërave. Rryma universale, thot ai, është instrumenti që përdor shpirti fryma. Frymërat me të cilët komunikon spiritualizmi marrin nga rryma universale një trup eterik të padukshëm e të pakapshëm. Kjo energji, ky trup eterik, është ndërmjetësi mes materës dhe frymës, mes trupit dhe shpirtit. Hyn tek të dyja dhe bëhet si halka që i bashkon. Është mbështjellja dhe veshja e përjetshme e shpirtit. Kjo energji, sipas tij, komunikon me shpirtin nëpërmjet rrymave magnetike e kështu transmetohet mendimi. Kështu pra, sipas spiritualizmit, kjo energji bëhet shpirti i kozmosit, i cili është parimi i përgjithshëm i jetës dhe intelektit nga ku lind gjithçka. Sipas Kardec, elementi kryesor i botës janë rrezet, rrezet që janë në nivele, në nivelin më lartë ndodhet parimi kryesor ose hyjnia, nga lëshimi i energjisë së cilës erdhi gjithçka dhe në cilën kthehet jetët. Këto mendime, jo shumë të qarta, mbështeten nga mësimdhënia gjithashtu jo shumë e qartë etike e spiritualistëve. Sipas spiritualizmit, çdo njeri mund të përsoset me forcat e tij. Kjo që ndodh në procesin e rimishërimit, pra kjo ndodh në procesin e rimishërimit, ku mbas çdo rimishërimi shpirti përsoset edhe më shumë. Rimishërimi, thon ata, do ndodh vazhdimisht derisa shpirti të përsoset plotësisht. Sipas poimit të besimit të spiritualistit anglez Tudor Pole, ai thotë që ne vim në botë vazhdimisht. Po ashtu, në botë vinë dhe vazhdimisht lajmëtar dhe shqimtar nga mbretëritë botërore për të krijuar lëvizje shpirtërore, të cilët në ndërgjegjen e njerëzve faqen si fe, filozofi dhe mësimdhënie të tjera. Sipas tij, të tillë janë dhe shkrimtarët e mëdhenj Buda, Muhameti, Mojsiu dhe Krishti. Këta flasin sot nëpërmjet mediumeve dhe hapin rrugë drejt bashkimit të gjitha feve. Këto mesazhe që japin spiritualistët për gatisin njerëzimin për një globalizëm fetar, për një sinkretizëm fetar të epokës së re, dhe presin një shpëtimtar të ri të botës që do t'i mbledhë të gjitha fet në këtë energjinë kozmike dhe ne dimë se ky shpëtimtar i ri nuk është gjë tjetër veç Antikrishti. Zoti Jezu Krisht na ka paralajmëruar, mbas me nuk do vi njëri tjetër, por do vinë shumë profet të rëm. Ai i tha judenve, mua nuk më besoni, po kur vi një tjetër në emrin tim, ato do besoni. Dhe Krishti po fliste për Mesian e rem, për Antikrishtin. Po ashtu apostull Pavli na thot që nuk do vi ardhja e dytë e Zotit pa ardhur rënja nga besimi dhe shfaqet biri i humbjes Antikrishtit.
Po ashtu në librin e zbulesës na flitet për ardhjen e antikrishtit, I cili do të mashtrojë gjithnjë madje edhe të zgjedhurit. Prandaj, spiritualizmi nuk është gjë tjetër, është një fe e kohës së re që kërkon të mashtrojë njerëzit dhe të fusin në një fe, si të them, universale, globaliste, ku po presim ardhjen e shpëtimtarit. Por, në qëse në I referohemi shkrimit të shenjtë dhjatës vjetër, të gjithë metodat që përdor spiritualizmi, që janë me mediume dhe format e tjera, janë të dënuara në shkrimin e shenjtë. Këto metoda e metoda të vjetra, të cilat Zoti në përmjet ligjit dhe ligjit Mojsiut, po dhe profetve, I dënoj të popullit Izrael të cilat I bënin popujt pagan. Shikoni çfarë na thuhet tek libri ligji I përtërir. Të mos gjendet mes jush askush që kushton në zjarr birin ose bien e vet që merret me shorti ose që e fall, që ndjek një ogur, që bën magji, që shikon, që thret hijet e shpirtrave, që flet me të vdekurit, sepse gjitha këto janë të neveritshme për Zotin. Do t'ju thonë, këshulloni me shpirtrat të vdekurish, me shortar, që murmuritin e përshpëritin, a nuk duhet këshillohet populli me perëndin e vet të pyesi të vdekurit për të gjallët, bën pyetje profeti Isaia. Pra, këto forma që po shfaqin nga spiritualistë si gjera moderne të kohës së re, si që thash, nuk janë të reja, janë të vjetra dhe madje janë të dënueshme, janë të neveritshme për Zotin, sepse janë mashtrime demoniake. Por, spiritualizmi sot ka zënë fe edhe në grupet heterodokse, pra të ashtëquajtura të krishtera, të cilën e shikojnë spiritualizmi një fe dhe një metodë. Shikoni çfarë thot shoqata kombëtare e kishave spiritualiste të Amerikës. Spiritualizmi është shkenca, filozofia dhe feja e jetës së përreshme, bazuar në faktin e provuar të komunikimit me ndihmën e mediumeve me ata që jetojnë në botën e shpirtrave. Nga fryma e Emanuel, na thuhet, pra nga ky lloj grupimi na thuhet në doktrinën e spiritualizmit shkenca humbton filozofia përmbush dhe ungjilli ndriçon. Por, ku e kanë nismën spiritualizmi modern? Të gjithë studimet në këtë fush pajtohen me lindjen e spiritualizmit modern ose bashkohor që daton në vitin 1848 nga motrat Fox. Të dytë motrat, Kate dhe Margarita, pretenduan se kishin dëgjuar trokitje në murin prej drurit të vilës së tyre të vogël ku ato jetonin. Duke përgjigjur këtyre goditjeve në formën e një kodi rudimentar, ato komunikuan, pretendojnë ato, me shpirtin e dikujt që ishte varosur në bodrumin e shtëpisë së tyre. Si rezultat, ato morën format e para, që quhet tipologjia, dhe u krijuan nga trueza spiritualiste me alfabet. Një nga entitetet që komunikoni me Margaritën si pas rendit alfabetik dhe mesajin u dha këj mesaj. Të dashur miq, ju duhet të shpallni botës këtë të vërtet. Kjo është lindja e një epoke të re. Nuk mund të përpiqeni ta fshini më. Dhe vazhdon mesajin që morën pra nga këj shpirt. Kur të bëni detyren tuaj, Zotit do t'ju mbroj dhe shpirtat e mirë do t'ju ruajnë nga fundi jetës së tyre, dim se motrat Fox pranuan se shumë prej manifestimeve të tyre ishin gënjeshtra. Por, spiritualizmi modern me njerë morën rrugën e ti dhe prap. Në vitin 1927, u ngrit një monument në vëndin e shtëpisë të tyre I cili thosht e ndër të tjera. Vëndlindja e spiritualizmi modern për mes motrave Fox. Komunikimi me botën shpirtërore u arrit më 31 mars 1828. Pra, çfarë ishin motrat Fox? Motrat Fox ishin dy të mashtruara nga djalli I cili I futi në një labirint dhe ato menduan se po flisin me një shpirt, me shpirtin e një të vdekuri, por në të vërtet ato po flisin me demon. Dhe fatkesisht, me që njerëzit të asaj kohë, sidomos në ato vënde, ishin nërguan nga besimi I vërtet, pra kishin rënë në herezi prej shumë kohësh, kjo form, kjo loj metode për të lidhur me komunikime dhe vdekur,
u pranua me këshëri dhe që nga ajo kohë spiritualizmi u para pasaj në të gjithë botën dhe mund themi se spiritualizmi sot ka një zhvillim shumë të madh dhe vetëm në vitin 1840 u arrit një kulm ku kishim një numër shumë të madh po ashtu mbas përfundimit të luftës pambotërore në vitin 1887 thuhet se numri I tyre arrit në 8 milion spiritualist në SBA në Evropë dhe pasaj dal nga dal u përhap në gjithë botën. Dhe sot, spiritualizmi është përhapur gjithandej dhe gjithnjë më tepër po të rreq I thartë të vetë. Spiritualistët nuk kanë tempuj, ata krijojnë qendra shpirtërore, siç e quajnë ata, ku takohen për dëgjuar fjalime në doktrina, marrin bekime shpirtërore, pinë ujë të aktivizuar dhe nëse përgatiten marrin pjesë në një takim me djumësh, ku do takohen me një shpirt të vdekur me anë të një mediumi. Ata kanë zhvilluar rituale të ndryshme, bashkësi ynore ose martesa I quajnë e tjera tjera. Shërbesat e tyre adhuruese kryen nga mediumet si një, në një tent të zbukuruar me lule me disa simbolika fetare. Ata kanë një lutje hapse, një fjalim, himne dhe më në fund një demonstrim nga mediume pra duke folur me botën e shpirtrave. Shumë shpesh, mediumi është I ftuar dhe komunikimi me vdekurin quhet hapje. Për më tepër, në pothuajse në gjithë grupet spiritualiste, bëjnë terapi spiritualiste, kalimi I energjive të drejtë për drejta shëruese përmes mediumeve, ndërmjetësve pra, nga një burim superior, ndërsa vendosin duart mbi pacientin, pra pretendojnë se ata bëjnë shërime. Pra, të dashur më Krishti, me pak fjalë, ne dhamë një panoramë shumë të shkurtër, se çfarë janë spiritualistët, ku janë mbështetur ato. Po çfarë është qëndrimi I kishës sonë ortodokse në lidhje me këtë lëvizje të kohës së spiritualizmit. Fakti më I rëndësishëm është që duhet të theksojmë se spiritualizmi si fe, si doktrinë, mohon hynin e Krishtit. Dhe çfarë thot ungjillori Ioan në letrën e tij? Çdo frym që nuk rrëfen se Jezu Krishti ka ardhur në mish, nuk është nga Perëndia. Dhe kjo është fryma e antikrishtit, për cilën e ke dëgjuar se vjen dhe tani është në botë. Ata mohojnë se krishterimi është krishterimi ortodoks, është një zbulesë mbinatyrore, po pranojnë që ashtu si dikur Krishti u dërgua në tokë për të korrigjuar ligjin e Mojsiut, në të njëjtën mënyrë janë dërguar këto lloj shpirtrat që të korrigjojnë gabimet e krishterimit. Madje pretendojnë se njeriu është penguar dhe përsosur jo nga Krishti, po nga vetë ai përmes dënimit të rinishërimit, I cili thot se shpirtrat e dërguar duhet domosdoshmërisht të rinishërohen që të përplotësohen. Dhe kështu, ata mohojnë lirinë e njerëzit, jetën morale dhe vetë kryqëzimin e Zotit. Dhe sipas tyre kalojnë nëpër një cikël mira lindjesh dhe vdekjesh, madje në format e kashve ose bimeve, derisa të përplotësohen plotësisht. Kjo gjë është e dënuar nga kisha. Rinishërimi është I dënuar nga kisha. Vetë apostull Pavli ka thënë, njerëzit vdesin një herë dhe pastaj vjen gjykimi. Po ashtu sinodi I 5 ekumenik e dënon rimishërimin si një besim heretik dhe I gabuar. Mësimi dhe adhurimi I spiritualizmit duket plotësisht I ngjashëm me okultistët dhe magjistarët e kohëve të vjetra. Spiritualizmi shfaqet si një evolucion modern I shamanizmit primitiv. Shamanët dhe periferin e grupeve të vjetra pagane, të cilët mbaheshin si njerëzit të cilët hynin me botën shpirtërore dhe nëpërmjet komunikimit ata mund të gjenin ku ishte gjau dhe kështu I drejtonin njerëzit e fisit të vet, grupit të tyre nëpërmjet tyre krizave epileptike ose nëpërmjet përdorim magjisë dhe parashikimit të fallit. Të njëjtën gjë bëjnë dhe spiritualistët. Pra këto ata ose këta kanë marrë këto metoda të vjetra që ne si thamë janë të dënuara nga Perëndia dhe I ripërdorin përsëri dhe tani I kanë veshur një kostum modern dhe I shfaqin si gjëra filozofike, shkencore të kohës së re. Shikoni çfarë thot Alan Kardec. Ky teoricien dhe mbështetës I madh I spiritualizmit nuk nguroi që vetë të thotë demoni merr çdo fytyrë për të joshur më mirë naivin, ose ata që kthehen në të keqen, ose që janë indiferent ndaj Zotit dhe kishës.
Pra, vetë ky e ka dëshmuar këtë talje demoniake që bëhen tek spiritualistët. Por, duhet dim se edhe midis të krishterëve, ka një munges formimi në lidhje me botën shpirtërore, ose në lidhje me frymërat demoniake. Madje sot ka të krishterë me një frymë liberale që nuk duan dëgjojnë për djallin. Madje kur dëgjojnë për djallin, ata bezdisen, sepse thonë që pse duhet merremi me djallin, ne duhet merremi me Krishtin, dakord, pa tjetër, me Krishtin do merremi. Por, për çfarë erdhi Zoti Jezu Krisht në botë? Zoti Jezu Krisht në botë erdhi, thotë Ungjillori Ioan, të prishi punët e djallit. Për çfarë erdhi? Çfarë bënte Zoti Krisht? Shëronte sëmurë, largonte demon. Çfarë misioni ka kisha? Çfarë i tha Zoti apostullit? Shkoni, shëroni sëmurë, largoni demon. Pra, të dashur më Krishtin, ne kemi një armik që nuk mund ta nënvlerësojmë. Pra, ne e vlerësojmë djallin. Kur themi e vlerësojmë, ne nuk themi e nderojmë ose duam. E vlerësojmë si një armik. Ne nuk luftojmë kundër erës. Ne luftojmë kundër frymërave demoniake që sundojnë midis tokës dhe qiellit. Si thot apostull Pavli, dhe lufta jonë nuk është kundër mishit dhe gjakut, është kundër demonëve, frymërave që sundojnë midis qiellit dhe tokës. Pra, principatave dhe pushteteve, fuqirave demoniake. Prandaj të dashur më Krishtin sipas mësimit të Krishterëve Ortodokse, ai krishter i cili nuk është i ndërgjeshëm për këtë luftë padukshme me demonët, ai nuk është i krishterë të vërtet. Sepse Krishti luftoi me djallin, apostullët luftuan me djallin, shenjtorët kanë luftuar me djallin. Prandaj neve duhet të mësojmë për këtë luftë që të jemi të përgatitur, që të luftojmë dhe të fitojmë, duke u armatosur me armët e Perëndisë. Dhe një nga armët e Perëndisë është e vërteta. Dhe shikoni se ka pra disa të krishterë, po për mua janë pseudo-krishterë, të cilët e nënvlerësojnë djallin. Por, ata thonë që edhe këta spiritualistët nuk janë njerëz që duhet i marrim në konsiderat, por duhet dini se djalli ekziston. Çfarë ndodhi kur Zoti Jezu Krisht shkoi në krainën e Gadarezëve? A nuk u përballë Zoti Krisht me një njeri të demonizuar? Dhe çfarë ishte një njeri demonizuar? Ku tek ai njeri kishte mënyrë legjione demonësh. Dhe çfarë i thot Zoti Jezu Krisht djallit, që kishte hyrë, largohu prej këtij. Dhe djalli ose legjioni demonëve u largua dhe hyn në tufën e derrave. Prandaj të dashur më Krishtin, lufta me djallin është një luftë konkrete, një luftë e dukshme. Prandaj dhe spiritualistët nuk duhen marrë me neglizhencë, po e ata janë mashtrues të mashtruar, punëtorë të djallit, të cilët na fusin në mësime të gabuara, praktika të gabuara dhe na fusin në përqersokake dhe në labirinte. Mos harojmë se Zoti Jezu Krisht u bë njëri i cili me kryqëzimin dhe me gjallën e tij shpëtoi njerëzit nga shtypja, tirania e djallit. Dhe kjo shihet qartë në gjithë mrekullitë e Krishtit, po shihet qartë dhe në gjithë jetën e shenjtorëve. Dallimi mes të demonizuarve dhe njerëz të çmendur shfaqet sepse i demonizuari shan Zotin. Dhe i demonizuari ka reaksion nga gjëra shpirtërore. Kurse një njeri që cili ka një problem psiqik nuk e shan Zotin dhe nuk ka reaksion. Prandaj dhe shumë nga njerëz që sot janë mbyllur në psiqiatri, nuk janë njerëz me probleme psiqike, nuk e kanë trurin të prishur, janë të demonizuar. Ata nuk kanë nevojë për medikamente dhe droga, ilaçe që ti stopojnë mendimin e tyre. Ka nevojë për egzorcizma, pra për t'u larguar djalli prej tyre, ashtu siç e largoi dhe Zoti nga i demonizuar në krainë e Gadarezë. Ashtu siç kanë bërë apostullit, ashtu siç kanë bërë të shenjtorët edhe në kohën e sot. E vetmja mënyrë dhe rrugë e shëndetshme është që i krishteri besnik duhet të luftojë dhe të fitojë me djallin. Dhe si? Duke u mbështetur në besimin në Krishtin, në fuqinë e Krishtit, në misteret e Krishtit. Vetëm kështu mundet e keqja. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht, kur pa shumë njerëz që po mblidheshin dhe duke vepruar së bashku, qortoi frymën e yndyrë duke thënë: "Frymë e pagoj dhe e shurdhur, unë të urdhëroj. Dil nga ai dhe mos hyj më tek ai." Dhe fryma duke bërtitur e duke shkundur atë shumë fort doli. Dhe ai u tha atyre: "Ky lloj demoni nuk del vetëm me lutje dhe me agjerim." Pra, tek Ungjilli sipas Markut, kemi mrekullinë që bëri Zoti Krisht, shërimi i djalit epileptik. Po çdo më thënë epileptik, ishte i demonizuar, pra kishte një demon në trupin dhe e tij. Në shumicën e rasteve djalli punon si me imagjinatën.
imagjinata hap rrugën për skllavërimin e pasioneve, imoralitetit dhe privimin e hirit dhe kjo mund të themi mbetet arma kryesore ose dera kryesore nga cilën fryma antikriste hyn në shpirtrat e njerëzve. Pra, nëse ne e mbrojmë veten me lutje, me jetën misteriale të kishës, nëse ne kemi dashuri dhe me vepra, dhe nëse ne e mbyllim derën e keqit të imaginatës, por edhe të mësimeve heretike dhe demoniake, pa tjetër që djalli nuk mund të hyjë te ne, nuk ka vend tek ne. Djalli është arbut, djalli godet fort, kërkon të hyjë me forcë, por ai nuk e privon lirin ton. Jemi ne në qoftë se duam të japim derën ose Zotit, ose djallit. Të dashur më Krishtin, fatkesisht djalli po bën shumë viktima. Dhe një viktime e rallës të cilët ne e morëm vesh edhe nga mediat, se si një vajzë 23 vjeçare dhe me një emër Evgjini, që ishte një emër me traditë ortodokse, ra viktim e këtyre metodave spiritualiste, sepse në trupin e saj u gjetën disa runa që do thot janë motive magjike të popujve të lashtë gjermanikë, nordik, të cilët ishin në trupin e saj. Tashti, ai ka bërë ajo, ja kanë bërë të tjerë në trupin e saj, ka vdekur vet ose në bashkëpunim me tjerët. Këtë le ta gjejnë organet kompetente. Por ne themi, ashtu siç na ka mësuar Zoti apostullit, kisha dhe shenjtorët, mos hyni në komunikim me djallin. Mos pranoni mësimet demoniake, por kundështojni ato, sepse po hytë në mësimet e djallit, do hyni në labirinte dhe do jetë e vështirë për të dalë. Shikoni çfarë thot apostulli Petru, dhe djalli vjen si një luan i tërbuar, për të glaburuar cilin do që ndahet nga kopeja. Rini të dashur më Krishtin, rini në mësimin e kishës, rini brenda kishës, rini brenda misterve të kishës, rini brenda me bariku me Zotin Jezu Krisht, që përfaqësohet nga episkopi dhe prifti. Rini aty brenda dhe mos dilni jashtë, mos shkoni të kullosni në kullotat e heretikve, ose të spiritualistëve, ose të mediumve, ose të gjithë atyre që pretendojnë se ka një fuqi mbi natyrore dhe do t'ju tregojnë të fsheta për jetën tuaj dhe të afrën. Gënjejnë, janë mashtruës të mashtruar që nuk duhet ti besoni, ti kundishtoni dhe ti neverisni. Këtu, të dashur më Krishtin, mendoj të ambyllim emisionin për sot, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.